Finalizohet me sukses operacioni koduar Zereci, ndjekur me metoda speciale të hetimit për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve, trafikimit të mitrëve dhe armbajtje pa lejë. Parandalohet trafikimi i një shtetëse të mitur në drejtim të Greqisë me qëllim shfrytëzimi për prostitucion. Goditet edhe një tentative kultivimi të bimëve narkotike. Arrestohet në flagrancë 7 shtetas, ndërta pjesëtari një organizate kriminale me rrezikshmëri të lartë shoqërore i dënuar më parë në Greqi. Shpallet në kërkim edhe një shtetas tjetër, sekuestrojnë armë zjarri dhe të ftohta, municione luftarake, granata dore, vlera monetare, birme narkotike të dyshuara si kanabis sativa, një armë zjarri, një armë me ftohtë, si dhe granata dore. Në vijim të punës për parandalimin e vendendimit dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në kuadër të procedimit penal të nisur 2 muaj më parë, ndjekur me metoda speciale hetimi nga shërbimet e komisariatit të policisë Maliç në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Korçë. Drejtorinë e forcës së posaçme operacionale në DPPSH dhe sektori për rindjen e policimit në komunitetin në DVP Korçë u finalizua me sukses operacioni koduar Zereci si rezultati i cilit u ndaluan shtetasit RL 33 vjeç banues në Dritas Maliç, MF 37 vjeç banues në Kakaç Maliç, EB 34 vjeç banues në Petrush Pogradec, RM 29 vjeç banues në Kakaç Maliç, EK 26 vjeç banues në Zerec Maliç. OM 39 vjeç banues në Zerec Maliç, CF 36 vjeç banues në Kakaç Maliç, si dhe u bë shpallje në kërkim të shtetasit LP 28 vjeç banues në Shelçan Elbasan. Nga hetimet e kryera është provuar se shtetasit RL, MF, EB, RM dhe LP kishin planifikuar të trafikonin për qëllim prostitucioni në drejtim të Greqisë një shtetase të mitur. Gjithashtu shtetasit RL, MF, EK dhe OM në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kultivuar bimë të dyshuara kanabis sativa në territorin e fshatit Zerec Maliç, të cilët u azgjësuan gjatë operacionit dhe një pjesë u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar gjithashtu një armë zjarri tip pistolet, një armë e ftohtë e ngjashme me ato të forcave të ushtrisë, dy granata dore ofensive dhe defensive. Një sasi fishekësh luftarak, lëndë dyshuar narkotike kanabis sativa, një sasi lekësh, dollarësh dhe euro, si dhe një automjet tip Benz. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorisë të rrethit gjyqësor Korçë për hetime të mëtejshme.